pranë vajzat që allurojnë djemë punëtor, djemë cjallëshëm, djemë që cjallin leku në shmi, që akum keni vajza. Allurojnë e seret, edhe punëtor seret. Që ju pranë, kur të vini në burin tuj, ju do të dopsoheni, ju që jeni shnoshta, ju pranë fejsi me ple, kova me bajt, e saksijet mi vazu, një arsye ma shumë për me hek tullat tuj,